Çmimi i naftës ka kapur ditën e sotme shifrën rekord prej 230 lekësh për litër. Në thuajse të gjitha karburantet e qytetit Korçës, çmimi i naftës ka qenë 230 lekë, po ashtu edhe ai i benzinës. Madje ka pasur edhe karburante që kanë vendosur çmimin prej 231 lekësh për litër për naftën. Kjo rritje e menjëhershme e çmimeve ka shqetësuar jo pak drejtuesit e mjeteve dhe kryesisht ata që punojnë në transportin publik. Shoferët thonë se një rritje e tillë është e papërballueshme, pasi edhe nëse do të rrisin çmimin e biletës udhëtimit për të përballuar shpenzimet për naftën. Kjo do të çonte në humbjen e klientëve. Në këto kushte, e vetmja që mund të ndërhyjë për të rregulluar situatën është qeveria, e cila sipas shoferëve duhet të ulë taksën e karburanteve dhe në këtë mënyrë të normalizojë sadopak çmimin e tyre. Çmimi i naftës shkoi sot 2300 lekë të vjetra. Si ndikon kjo në punë? Po në punën tonë ndikon me fjalë, ne duhet të ngrem biletën, po ta ngrem biletën konsumatorët janë të lodhur, janë të sfilitur nga janë të dobët, ndikon shumë keq me fjalë. I bie që këta të ministrisë tulin me fjalë na ishin aksizën ose inkompensime për pjesën e naftës. Po në këto kushte, ose nëse do rritet edhe më, si e bën? Po mendojmë me fjalë për pezullimin e transportit, nuk e përballojmë dot. I bie nuk nxjerrim dot as shpenzimet. Puno, merr këtë i jep andaj, nuk ka fitim fare. Po të rritet me të edhe të vazhdoj kështu, do kyçen se s'del. Nuk del t'ja për shtetit, pa le në shtëpi të shtëpish të bleshin diçka. Çfarë zgjidhje ka? Mund të rrisni biletën? Apo? Drejt asaj. Drejt rritjes biletës se. Ushimet rritet, nafta rritet. Po rrit nafta rritet në tëra. Ne ngelemi në vend numëro. Në qëfë se nuk rritet bileta, o do të ambyllësh, ose një diçka do të... Do bërë, s'kesh bërë, po... A e rritet bileta, do keni pasagjer? Po, do ketë. Do marrësh 1000 lekë më shumë, do vesh bleshin plak buk. E shikoni të vështirë. Ekstrem, jo e vështira. A shumë keq. Duhet ndryshteti, kudo në botë, paguen taksat, sigurimet, në fund të 6 mujorit ose të vitit, ben të ardhurat, mblidhen edhe o t'jep shteti o të merë më shumë. Qëpëse ke punuar më shumë, do të marrë shteti. Qëpëse s'ke punuar, do t'japë. Ndime ekonomike si kërkojmë, ushqime si kërkojmë, aman e shtetit duhet bëjë një bilanc. Nuk dihet nëse do të ketë tjetër rritje të çmimit të naftës, por nëse një gjë e tillë do të vijojë, kjo do të ndikojë seriozisht në të gjitha çmimet e produkteve të tjera.